Viti i ri ka nisur me temperatura që do të arrin deri në 20 gradë Celsius. Temperaturat të tila janë krejt të pazakonta pasi jemi në zemër të dimrit, tha për News 24, meteorologja e Meteo Alb Lajda Porja. Ne do të kemi një dimër të ngrohtë. Kjo edhe për shkak të efektit El Niño, i cili do jetë prezant deri nga pranvera, por shikohet që edhe muaj janar ashtu do jetë kryesisht me temperatura më të larta krahasuar me vlerat normale. Temperatura deri të shtunën e presim edhe vlerat 18 apo 19 gradë, janë shumë të larta nëse i krahasojmë që jemi edhe në zemër të dimrit. Të shtunën mbrëmje dhe të dielën priten rreshtje dhe rrebeshje në gjithë territorin. Të shtunën vonë mbrëmje dhe dita e diel do të jetë ajo e cila do të jetë me rrebeshje pothuajse në gjithë territorin shqiptar. Afërsisht deri nga data 9 janar do vetemi thuajse në këto kushte një motin ngrohtë i lagësht me vrasira, me rreshje. Në 10 ditëshin e 2 të janarit duke se situata do të ndryshojë, pasi parashikohet ulje temperaturave. Në 3 ose 4 ditë do të përjetojmë të ftohtin polar ku pritet të depërtimi i rrymave të acarta që do të përfshin gjithë rajonin e Ballkanit. Presim që 10 ditë që i dytë të ketë edhe depërtim të masave të ftohta polare duke na sjell dhe temperaturat të ulta. Por do të kemi 3-4 ditë të ftohta ku termometri do të zbres, ndoshta edhe më shumë se sa -6, pra edhe më ftohtë se -6. Por pas disa ditëve të ftohta në janar do të shijojmë sërish temperaturat e larta, të cilat janë jo normale për stinën e dimrit.